Euro ka vjuar rënjën në tregun valutor të Shqipërisë, kështu pra nga 1 qershori ku këmbehej me 109.4 lek, moneda evropiane ka rritur të këmbehet në tregun valutor me 103.6 lek, një zhvlerësim me 6% në harkun kohor të një muaji e dy javësh. Që me hyrjen e korrikut, moneda ka vjuar të këmbehet në kufirin e 105 lekëve, e cila në kulmin e sezonit turistik gjithmonë ka pësuar zhvlerësim për shkak të prurjeve të mëdha. Blenë theksohet se aktualisht në Shqipëri, turistët në dyqane këmbejnë 1 euro me 100 lek. Zhvlerësimi euro si pas institucioneve publike po vjen për shkak të ekonomisë formale, ku përmendet rritja investimeve të huaja, remitencave si dhe prurjeve nga turistët.